Të nderuar televizionistë, mirëdita, jeni me edicionin informativ në portalin Preshiva.com. Në këtë edicion informativ të lajmëve, ndër të tjera, ju ftoj të ndiqni. Harmonizimi i tekseve shkollore për nxënësit e Luginës po mbetet edhe më tutje problematike. Gafur Hyseni, mësimi në natyrë, projekti radhës për drejtuesit e shkollës fillore Abdulla Krashnica Miratoc. Në Rajinë janë realizuar punimet rreth përfundimit furnizimit të objektit multifunksional me rrymë elektrike. Harmonizimi i tekseve shkollore po mbetet edhe me tutje problematik për nxënësit shqiptar në Luginë Preshevës. Procedura burokratike si në Serbi ashtu edhe në Shqipëri po ngadalsojnë proceset që janë të kushtueshme për luginasit, ka thënë deklaratën për media kryetari komunës Shqiprim Arifi. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama ishte decid në qëndrimet e tij në emër qeverisë shqiptare që çështja e librave shqip të mos debatohet më, por të procedohet më tutje. Edhe presidenti Vučić ishte pas dakorduar në takimin e përbashkët që kishin pak kohë më parë Rama Vučić, ka thënë kështu për Preshevakom kryetari komunës Preshevës Shqiprim Arifi. Fatkeqësisht, procedurat institucionale pas këtij takimi na bëjnë me kuptu se janë procedura burokratike si në Serbi ashtu edhe në Shqipëri, gjë që shumë çka po humbet brenda kohës, ka thënë Arifi. Edhe vizita ministres së arsimit të Republikës së Shqipërisë në komunën e Bujanocit ishte vizitë më tepër informative se sa konkrete apo teknike. Harmonizimi i teksteve shkollore për nxënësit e Luginës Preshevës po mbetet edhe më tutje problematike, e cila nuk po realizohet nga qeveria e Serbisë, ka thënë i pari i Preshevës. Unë mendoj se kjo ka qenë një takim më shumë informativ se sa konkret teknik. Unë mendoj se teknikisht më pastaj ekipët në vazhdimësi, sidomos në Ministrinë e Arsimit të Serbisë, ata e kanë më problem se sa e ka problem Shqipëria, se Shqipëri ekzistojnë tekstet shkollor, thjesht duhet të harmonizu me plan programin e Serbisë, e çka harmonizimi është një problematik që e sjell vetë Serbia. Unë mendoj se gjithashtu është edhe pjesë kjo zhvillimi ky, zhvillimi rajonal nëpërmjet procesit, dialogut edhe të mirëkuptimit dhe të njohjes së Republikës së Kosovës që hin në këtë proces gjithashtu, por kjo ta lëmë pak onësh. Teknikisht tash ka shumë punë. Unë vetë di për arsye se jemi marrë me këtë çështje dhe kemi arritur marrëveshjen për përkthimin e tekstave shkollore në sferën e shkencës. Është një problematikë shumë e madhe. Unë thjesht vazhdoj me shpresu që hecin punë, edhe që shumë shpejt do t'i kemi tekstet shkollore, ashtu edhe na që kemi në plan programin tonë, ajo është një premtimi joni i programit politik toni që të kemi tekstet shkollore, si do qoftë, si do arrin, ajo është të tërpytje, si do qoftë, na jemi me shpresë. Kryetari Komunës Preshevës Shqipëri Marifi mbetet optimist se së shpejti do t'i kemi librat adekuate shqip për nxënësit e arsimit fillor dhe të mesëm Luginë Preshevës. Mësimi në natyrë është projekt i radhës për drejtuesit e shkollës fillore Abdulla Krashnica në Miratoc. Mësimi në natyrë, sipas zyrtarëve arsimor, duhet të planifikohet më herët për të bërë edhe planifikimin e mjeteve materiale. Mësimi në natyrë është projekt i radhës për drejtuesit e shkollës fillore Abdulla Krashnica në Miratoc. Për realizimin e mësimit në natyrë, fillimisht duhet bëhet një mësojtore në natyrë, e cila kërkon edhe krijimin e kushteve teknike, ka thënë kështu për portalin Preshevakom, drejtori i shkollës fillore Abdulla Krashnica në Miratoc, Gafur Hyseni. Mësimi në natyrë sipas zyrtarëve arsimor duhet planifikohet më herët për bërë planifikimin e mjeteve materiale. Mësimin në natyrë në Motiko kemi përgatitur një projekt i cili duhet të realizohet këto vite, por për momentin nuk kemi mund të realizojmë sepse ne kemi projektin për një mësojtori në natyrë. Ndërsa mësimi në natyrë duhet planifikohet kjo më herët, por kërkon edhe kushte objektive edhe kushte materiale për të realizuar mësimin në natyrë. Mësimin në natyrë zakonisht duhet të realizohet me planifikim të veçantë, me programim të veçantë, por këtë gjëra në rrethin tonë zbesoj që do shkolla ka mund të realizoj dhe të programoj në të njërë profesionale që si kërkohet dhe më thonën me regullat e mësimdhënjes. Hyseni ka sqaruar se mësimi në natyrë duhet realizohet me planifikim të veçantë.
Në Rainc kam përfunduar punimet rreth furnizimit të objektit multifunksional me rrymë elektrike. Lajmin e ka konfirmuar kryetari bashkisë lokale Rainc Ali Sinani. Në kuadër të aktiviteteve janë vendosur edhe pankartat për parandalimin e hudhjes së mbeturimnave me moton për një Rainc më të pastër. Në bashkinë lokale Rainc janë realizuar punimet rreth përfundimit të furnizimit të objektit multifunksional me rrymë elektrike. Lajmin e ka konfirmuar për portalin Preshevakom kryetari bashkisë lokale Rainc Ali Sinani. Sinani ka falemderuar kompaninë vendëse IOM dhe menaxherin e kompanisë Orhan Mehmeti për kontributin e tij që ka treguar për bashkinë lokale. Në kuadër të aktiviteteve në këtë vendbanim, janë vendosur edhe pankartat për ndalimin e hudhjes së mbeturinave me moton për një Rainc më të pastër. Për këtë, kam falemderuar edhe kompaninë Tobler nga Rainca dhe dy bashkëdhjetarë që kanë ndihmuar realizimin e këtij projekti. Kalojmë në një informacion nga komuna Bujanocit. Blokadat financiare që ka ploj llogarinë e pushtetit lokal të Bujanocit ka thyer të gjitha rekordet. E gjithë kjo situatë krijuar rreth blokadës ka bërë që të parodizohet me gjendjen financiare të pushtetit lokal në Bujanoc. Blokada financiare e cila për 90 ditë rresht ka ploj llogarinë e pushtetit lokal Bujanocit ka thyer gjitha rekordet në historinë e kësaj komune. Nga periudha pas konflikteve të armatosurat viti 2001, kur shqiptarët erdhën në pushtet, nuk mbahet mend të ketë ndodhur një blokadë e tillë, e cila ka ngrirë për 90 ditë rresh llogari numër 1 të komunës Bujanocit. Nëse llogaritet edhe blokada e fundit të administratë komunale e Bujanocit akoma pa përfunduar gjysmën e parë vitit 2019, 32 ditë ka kaluar në blokadë financiare. E gjithë kjo situatë e krijuar rreth blokadës ka bërë që të parodizohet me gjendjen financiare të pushtetit lokal në Bujanoc. Shefi grupit këshilltarëve të Partisë Demokratike Hajreddin Hyda në rrjetin e tij social ka postuar një fjali e cila ka tërhjekur vëmendjen në opinionet të gjerë. Hyda ka shkruar se në sheshin Skënderbej në Bujanoc, në tastaturën e ngjyrosur nga Shejp Kamberi, duke ekzekutuar kult këngën Gjamadani Via Via, kërk blokada, kërk kredia. Si pasoj blokadës, mbledhjen e fundit këshillit komunal, kryetari i komunës Shejp Kamberi ka kërkuar nga antarët e këshillit që të miratojnë propozimin e tij për marrjen e një kredie me vlerë prej 15 milion dinar për zhbllokim të zhirollogarisë. Kalojmë në një informacion nga sfera sportive. Në finalen e turnirit tradicional Musa Musau, qytetarët Preshevar patën rastin të përcjellin ndeshjen finale në stadiumin e qytetit në mes të ekipeve QSOA dhe Gerajt. Në finalin e turnirit tradicional Musa Musau fitues doli ekipi i QSA. Qytetarët Preshevar patën rastin të përcjellin ndeshje finale në stadiumin e qytetit në mes të ekipeve QSA dhe Gerajt. Në turnirin tradicional në futboll të vogël Musa Musau lojrat janë zhvilluar me sistem eliminimi dhe me formacion 1+4. Sekretari i qendrës sportive Preshevë në Preshevë Dashnim Saçipi ka potencuar se gjatë kësaj kohe sa zhvilluar turniri janë ndarë të kënaqur me vjeshmërinë e lojrave në teren dhe korrektësinë e ekipeve pjesëmarrëse. Thank you.
Seuda Fazliu është femra e parë trajnere e karates në Luginë. Përmes sportit, fëmijët i largojnë nga dukuritë negative, ka thënë Fazliu për Preshevakom. Sipas trajnerës, përmes këtij sporti, fëmijët përfitojnë vetbesim ndaj vetes së tyre. Seuda Fazliu është femra e parë trajnere karates Luginë Preshevës. Me qenë trajnere karates është privilegj i madh edhe pse në vendin tonë sporti nuk vlerësohet sa duhet, as nga institucionet e as nga vetë qytetarët. Ka thënë kështu për portalin Preshevakom trajnerja klubit karates Ken Seuda Fazliu. Përkushtimi i saj është që fëmijët të zhvillohen fizikisht dhe psiqikisht përmes sportit. Në intervistën për portalin ton, ajo ka potencuar se i prind që orienton fëmijën të merret me sport, e ka gjetur rrugën më të mirë për me avancu fëmijën e tij në moshë tre. Përmes sportit, fëmijët i largojmë nga dukuritë negative siç janë duhani, alkooli, droga dhe të tjera, ka thënë trajnerja e klubit karates Kent, Seuda Fazliu. Sikur se e kam një fëmijë dhe kisha pas që fëmija e me ndjek një rrugë sa më të mirë për rritje dhe zhvillim, ashtu e bëj edhe këtë punë për fëmijët e tjerë që prit i kanë besu në dorën time. Ai fëmijë që është në karate ose në çfarë do lloj sporti tjetër, ai prit që vendos me pru fëmijën e vetë me një sport, me bo aktiv me një sport, e ka bo rrugën më të mirë, e ka gjetë rrugën më të mirë për me avancuat fëmijë. Se nëse fëmija i ti vjen dhe i kalon 3 herë njoft, 4 herë njoft, 2 orë ushtrime, çfarë do në sporti, ai ka më konën sigurisht larg cigares, larg drogës, larg alkoolit, shumë dukurit tjera negative që janë veç në vendin tonë. Fazliu ka potencuar se tani sado pak është ngritur vedia prindërore edhe tek ne, sepse ata kanë kuptuar që rruga më e mirë për fëmijët e tyre është aktiviteti sportiv. Prindrit në kone sodit janë shumë vendishëm që sport është rruga më e mirë për fëmijët e tyre, sidomos karatja, e cila më me thonë që hinë në grupin e arteve marciale, nuk është vesh një sport i pjeqë, po është një shkollë, një akademi. Fëmijët vinë zakonisht këto për me ushtru, po një të në kohë përfitojnë, me atë përfitojnë vetbesimin, gjitha të mirët që mund mi marrë nga këtë sport. Sporti i karates është pjesë e arteve marciale, ku përmes këtij sporti fëmijët përfitojnë vetbesim ndaj vetes së tyre, thot për portalin Preshevakom, trajnerja e klubit karates Kent Seuda Fazliu. Të nderuar teleshikues, ishin gjitha këto informacione sa i përket këtij edicioni informativ të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.